I dërguar i speciali Gjermanis për Balkani për rënimor, Manuel Sarazin, ka kërkuar që Kosova dhe Serbia të atëshojnë për para zbatimin dhe implementimin e marveshjes e ohërit. Më duket se nuk ka kuptim të mendosh shumë se qfar do të vi pas kësaj. Ne jemi për ohërin dhe duham që të dyja palet të atëshojnë për para zbatimin e ohërit dhe mendoj se kjo është vendimtare. Në një intervist për Dojqe Vele, Sarazin ka shpreur në bështetjen për të dërguar i në bëhes Miroslav Lajçak në lidhje me dialogu në serbi Ne kemi të dërguarin e posat shumë të bëhes Miroslav Lajçak i cili punon, a i ka një agent dhe do të ariz batimin dhe implementimin e ohërit. Dhe i qasja jonë është që të mbështesim atë dhe të bëjmë gjithë shka që kjo të dritaret të shfrytëzohet të cilë Miroslav Lajçak e plotësontani. A i është shumë aktiv dhe kjo është qasja jonë, më duket se nuk ka kuptim të mendosh shumë se qëfar do të vi pas kësaj. I dërguar i Berlinit ka mohuar se mund ketë një lajmë të ri pas bisedimeve që janë bërë me kryeministin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Prishtina dhe Beogradi vijojnë të mos bjenë dakord për zbatimin e marveshjeve, ndërsa situata është tensionuar pasi Banka Qendrore e Kosovës ndaloi përdorimin e dinarit serb.